Sorry. Mir auch, ne? Brauchst du jetzt rum. Ziga Schuhe, ach, das ist so, ich bin mal gut. Mir auch nie, ich hab schon mich noch, du gehst hier rum mit Kuste. Ich hab Kuste mit Vertet. Mir, si qëndrimi në hotel, si ambientet, si fuqat dhe servitet, po dhe kushtet, të gjitha bashkë kemi shumë pashu dhe tani këtë javë, edhe them si, e them e bindet të si ka qenë një javë plot me ngarkesa, ka qenë një javë e cila me të vërtet është punu mjaft mirë dhe jam shumë i kënaqur dhe tani. Do po në fazë kryetore, e rëndësishme mos ketë dëmtim në ta, si ka qenë gjendja e publikëve? Jemi mirë, kemi pas dy probleme të vogla gruda i cili që në momentet se ku kemi ardhë ka shpaq disa probleme, por tani është bashku me skuadën dhe është i gaqim që të shërbej, që të lunë, që të marrë minuta dhe sa të nëshën njësore. Po ashtu edhe sala është bashku me grupin dhe them se të tjerët kanë qenë shumë në regull, me përjashtim të diferencum disa litarë të cilet kanë pas mangësi fizike si mas testet edhe po bëjnë një punë shumë mirë. Edhe stafi dhe preparatorët fizik janë të bërë një punë jashtëzakonisht shumë mirë, po ashtu edhe doktorat, fizioterapeut janë shumë i kënaqur me të gjithë që po punojnë dhe ka një përkushtim të jashtëzakonshëm. Gjithë presin publikimin e skuadrës, deri kur do të ketë skuadra gati në çdo rrafat. Tani them drejtën, skuadra po thuajsh ka marrë një farë forme, normalisht ka pas shumë largime të cilat ndryshimet e reja në skuadër do ta tregojnë në vazhdim se në me gjitha primet si ka nërë. Pra, është një skuadër e cila është organizu po të ishë ere, një pjesë e tyre është ere, po njekëm një strategji dhe një filozofi të re në skuadër. Kemi afur lëtarë të cilët ka një moshë relativisht të re, dhe kemi bërë gjitha kontratat e afargjate, pra, do nërtojmë një vazhni e cila mos tjetë një vazhni sot për sot, po tjetë një vazhni e cila të tjetë pak në jetë gjatësime kontrata, pra lëtarë të jenë më të qëndrushëm në skuadër. Gjithashtu them se duke pa dhe mundësit e lojtarëve të cilët forma e mirë dhe problemet që kanë pas gjatë sezonit kaluar dhe afrimet e reja, them të bëjmë një organizim të ri, të bëjmë një ansambël të ri lojtarësh, të cilët duhet të jenë shumë të hedhur për me luftë, duhet të tregojnë se ato kanë ardhur për me dhënë më të mirë, duhet të tregojnë se vlen për me luftë futboll dhe kjo është ideja dhe filozofia jote. Do të thotë ti po të ka një farë skepticizmi, nisë nga është numër i madhë në të dërguar, por Flori, a për një garanti që të gjenë një vlazni e buën, një vlazni e konkurusim si të gjenë? Unë në nëjë se është një vlazni e cila do garoj fatë, është një vlazni e cila ka, tashmë e shikojmë dhe në seancës të vitore, ka një organizim perfekt, ka një ansambël e cilë të gjithë letarës dhe stafi e shofin një gjithë në sy, ka një dëshirë shumë të madhe me punu, dhe të gjitha këtë mbajnë të jemi optimist. Por ne nuk e kemi mbyllur akoma mëkatën, edhe shpresoj që edhe para neshës parë në Europë mund kemi një ose dy afrime të tjera. Gjithsesi do shohim edhe paraqitjen, jemi entuziast, do shohim edhe paraqitjen që do vëmë në Europë dhe pastaj kemi kohë të formojmë ekipin dhe të nxjerrim ato të mira dhe të këqija të ekipit, pra mos nxitohemi. Kjo është një ndër arsyet të cilat unë nuk kam kënduar që të marr lojtar shpejt. Dhe të nëzitoni, e kam fëksu dhe me përpare, nuk dua që të marrë letarë dhe të nëzhej soli. Pra letarë që do të afrohet të glasnia du t'jen lidera dhe letarë të cilet ka një ardhme. Pra. Këtë dy du të bëjnë dalimin në skuadrë. Pra me dhe Europën, du vitë razën në turën e dytë të Conference League, këtë të sivirë i tëti vitë razën në turën e dytë? Shpresoj që po, përvërsisht se Shorti na ka ofruar një skuadrë e cila ka një histori, ka një traditë dhe është ditë, është kanë një ngjashmëri me futbollin anglez. Por ne shkojmë me bindje dhe me këtë entuziazëm që ka skuadra, ne shpresojmë deri në fund se do të arrijmë. Faleminderit. Faleminderit.